Emri mbiemri dhe cili vit je? Majlinda Laçi, viti 3. Majlinda, si është jeshë në zënës e shqiptare në gjimnazin e Velesit? Është pak e vështirë, por s'kemi qatë të bëjmë. Si po ja dini, do të thënë si po kaloni, si po zhvillohet procesi mësimor? Lëndët, në çfarë gjuhë i keni, na tregoni diçka. Kemi vetëm 5 lëndë gjuhë shqipe, të tjerat i kemi maqedonisht. Keni problem me gjuhën? Me gjuhën. Po kam shumë problem se nuk di aq mirë maqedonisht. Po si gjendesh me mësimet? A ndikon ai edhe në rezultatin, domethënë përfundimtar në nota? Po, ndikon edhe në rezultate. Po në raport me shokët e juaj bashkëmoshatarët maqedonë si janë? Jemi mirë, por ato sillen nganjëherë edhe keq ndaj neve. Na shohim një sy shumë të keq. Gjithë ata s'keni probleme, apo? Jo. Kemi ngacmuar ndonjëherë me fjalë diçka? Jo, nuk na kanë ngacmuar, se nuk shoqërohemi me to. Do më thonë ju rrini ndaras? Po, ndaras. Albina Jashare, prej Vranovci, viti 3. Albina, sa kilometra udhëton që të vish deri te gjimnazi? Diku 18-19 kilometra. Çdo ditë i vën? Po. Cili vit je? Viti 3. Po si është sot situata që nga pak sonë tensionuar këtu? Në nësë ka filluar mësimi? Se di, nuk më do këtë shumë letë edhe këtu me mësu. Shkaku i Maqedonëve, gjusë Maqedonëve, edhe nuk jemi ma shumë të reaqëm me një si kom të tjetër kujtë me një shkollë. Nuk më djeni të sigur? Ka shumë, në herë ndodhen edhe këto, veç pëse jena shqiptar, ajde, do me thonë si dhe me neve që shdojnë. Me notime këshu ju bëjmë problem? Po, ka nxënës shqiptarë që nuk din mirë me folë, edhe ato në vend që mi kalu, ajde, 2-3 sa për një kalem, ato thjesht i injorojnë edhe ju dhënojnë notat këqia, a kërë punat e Maqedon t'i kalojnë krejtë. Si kur t'jesh Shqip i gjithë lideruosit t'jesh shqiptarë, dhe ishte malet? Po, shumë malet i shkon. Cilat lënd t'i legjeroni Shqip të cilë këmë Shqip i kena historie kena pas, Shqip, matematik, geografi, edhe, a kena tjetër? Jo, që të... Po, krejta. Me bashkë më shatorë të kuaj, që me gjithonë asë sikimi raporën? Kam shëshnia dhe të mira, ma dhe kam pasë edhe shumë probleme me Maqedonë. Po, të më thanë diskriminime në format ndryshme ju kam bo. Po. Në cilat lande keni ma probleme u shprej në gjurë Maqedonë? Ku keni hasë ma shumë vështirësi? Maqedonisht edhe krejt tjera lande, se nuk është si kur Shqip me foljen, ajde, më ndryshë është. Po më kështu kena probleme shumë. Sot e keni mbaruar mësimin apo edhe? Jo, çto e kena nis. Tash filloni? Po. A do t'hyni tash në orë? Po. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Pse? Sepse po bëjnë shumë padrejtësi kundrejt neve. Ju ofendojnë kështu Maqedonës? Jo, nuk na ka ofendu, ama një profesoresh para një viti na ofendoi. Na tha që nuk jeni tha në vendin tuaj, tha duhet mos jell tha çysh na kena me ju thon, ajo çysh ju doni. A jeni për krajet e nxënësve të tjerë? Domethënë ju po protestoni. Po, për krajet e nxënësve të tjerë. Faleminderit. Ditën e mirë.